E si shumë faleminderit që pjesa e dysporit sot, shumë urime fillimisht, ka qenë në fakt një rrugëtim i veçantë këtë sezon, pasi Vllaznia kishte në një rivalitet shumë të fortë Tiranën nga një anë, Apollonin nga anë tjetër, me gjitha të arriti që edhe këtë vit të ngrej lartë trofeun e titullit kampion. Më të rego pak si ishte kjo sezon për ty në veçanti, por edhe për skuadrën Kuqe Blu. Faleminderit për ftesën, jam shumë e lumtur që jam pjesë e këtij emisioni. Po, ka qenë një kampionat, mund të them, më i rivalizuar se herët e tjera, ku ka patur ekipe që kanë ndërtuar dhe ekipe për të qenë pretendent, për të pretenduar, gjë që është shumë e mirë, sepse ne atë kërkojmë që të kemi konkurencë dhe të kemi lojtare dinjitoze për të përballur përballë nesh, pavarësisht se nuk e arritën edhe këtë vit, ne dominuam përsëri dhe treguam kush është Vllaznia, edhe e miratuam dhe njëherë punën e fortë edhe frymën e grupit që ne kemi. Pa diskutime, ajo forcë e juaja u transmetua më së miri edhe në fushën e blerët. A ishte kjo skuadër e ndërtuar që në fillim të sezonit me një projekt serioz edhe për të mbrojtur sërish edhe këtë vit titullin kampion? Pa dyshim, neve kemi disa vite rresht, kjo ishte titulli 11 dhe objektivat tona janë shumë qarta që në fillim sezonit. Ne e dim që duam të arrim aty ku duam të arrim, fitojmë kupa, të arrim të kualifikojmë në Champions League, kështu që ja dollëm edhe këtë sezon, ekipi jonë është i ndërtuar edhe ne punojmë sezon pas sezonin për të rritur, për të përmirësuar në ato gabime që kemi, si sigurisht edhe ne kemi gabime tona, por që çdo gjë shkoj mirë në fund edhe ne realizohemi objektivat, kështu që kjo është shumë e rëndësishme.